Mes së rreshtave të vreshtave në Piskov, puna nis herët dhe mbyllet vetëm kur dita perëndon. Besnik dhe Durime Mataj janë çifti që janë përkushtuar prej vitesh punës në bujqësi. Aktualisht ata po merren me krasitjen e vreshtave, një proces i domosdoshëm për mbarvajtjen dhe prodhimin e rrushit në sezonin e ri. Puna ka rreth një muaj që ka filluar me krasitjen dhe tani mbaroi krasitja, jemi në sezonin e lidhjes. Ka bërë efekte të saj lagështira, jemi mbrapa. Ne kemi merlot dhe muskat, rrush industrial. Problemi më i madh është shitje e tutene. Se këta të fabrikës e vendosin çmimin. Po çmimi nuk vendoset natyra. Çmimi vendoset me mushtograd, me kosto që ke. Po kjo do pas krasitjes do një spërkatje dimërore. Me bordolez, me gjëra bazike. Kjo është ideja. Po nuk është përshtatur koha. Është lagështia e madhe. Do kohë që ta thith, ta mbajt. Marrim rreth 5-6 milion lekë në vit, 7. Heqim 3 shpenzime, 4 milion. Në çik djemt, na ndihmojnë, fëmijët. Durime Murataj, e cila punon krah për krah me bashkëshortin, tregon se me kalimin e viteve ka mësuar të gjitha proceset e punës në vreshta, nga krasitja deri te mirëmbajtja dhe vjelja. Punojmë patjetër, çfarë të bëjmë? Ku të vemi? Prej sa ditësh punoni? Po, derisa filloi rrushi periudhja sa e për të krasitur e deri sa të vazhdoj sezoni që me ndërprerje kur duhet krasitur, kur duhet të tarru, kur duhet të spërkatjet, e ka periudhën e vet. Ka nevojë shumë, se janë shumë çmime të shtrenjta, ilaçe të tëra janë lërikrat, nuk llogariten, po çmimet janë shumë të shtrenjta. Edhe nuk i përballojmë dot. Sa do, është shumë e vështirë. Për besnikun dhe Durimen, bujqësia nuk është thjesht një burim jetese, por një mënyrë që kërkon sakrifica, përkushtim dhe dashuri për tokën.